Jo, vallaj që ketë njerëz, qeshe, qeshe, po më do kanë si baburi. Edhe vetë më baburi. Jo, më i të vetë, si më pak si speci, mosh më do, ka se sarve. A ki vjerë? Ja, më ka dek mati. A ma shumë je gëzu, kur të ka dek Kur ka dek, vjera? kur ka dek. Si dhe vjera një liru? Jo, gjallë kam. Halo, Halo. a u qu dhe në pirë? Mirë, ti a je mirë? Qysh po kaloni? Mirë, super, ju? Ju jeni? Medina, Medina nga je Medina? nga komuna e Lipjanit, E, jeton, ku jeton Medina? Magure. Magure. Medin, pyetjen e kam shumë të mirë. Ku do me prit Medina vitin e ri? Të shtëpia, Te shtëpia. po, me, Me kan- familje. Me Je martu me Medina? Ja, ju se me martune. Në vitin 2026, a menon që kime gjetë burrin apo jo? Jo, më realo e reja. Qysh je? Mirë, Ju nona Medinës, a i një mirë, shka i në halla Medinës, a i një mirë, qysh jeni, shka i kini punë, mirë. krejt rahat, a, më kanë qu mësit për Medinë. Hajde Medinë, hajde ko. Ju jeni Halo, halla halla, Medinës. Nuria. Nuria, oj Nuri, qysh je oj Nuri, ai një mirë, po shka i kini punë, po kjo që ishte tërshit e mira është, a? Ja, shumë mirë. Valla, je kom di se, di qysh, si tërshi po duk. I kam marak. Se edhe unë, valla, jo valla që ketë njerëz, qeshe, qeshe, po më do kanë si baburi. Edhe vetë më baburi. Jo, më i të vetë, si më pak si speci, mosh më do, ka se sarve. E, ku do me prit vitin e ri? Në shpi me familje, kem familjen e madhe. Në jena familje madhe, Madhe. familje madhe, me nxi presim me u bë bashk, e me hedh valle. Ke me këty për vit ri? Po, po, pse jo? Seriozisht? Po, vallaj Kemi nuse të re. Për i me, o për hajr jo ko. Hajde. E inshallah më rezat, mas tanë mujve me djalë jo rri. Inshallah. Hajde për hajr. Ish, shallin e pas kësi temi pak pa ndryzhe. Jo që shene gjithë. Wallahi na mirë jena, wallahi diçka. Diçka e, Remezije sot i dhimt një kam, nuk ka kur qysh për vitri, vallai si. Mirë, Po vallai tha doktorita i tha, tha, ama je dhënë lesh, tha, po ajo s'm bë ma. Ja, mon, valla. Ja kina blet do qerapa, do do në kleshta inshallah mos jo hepet. A mërdhi kështu, ta? Ja vallai është mërdhi. E, ju nusën e martë. Po e marrë. A je kanë zoj shiqeri ajo? Po, a jena. A të kanë hyp kjera, s'kanë hyp? Po, po, Seriozisht, kush e ka shkep shiqerin? vjera. As qini, më në është a det halla. Ja, atë na vjera. Ah, të për më duket që pesha që atë nuse. E shkëreta, a vjerat ja qitë shiqerin, a zaj t'i dalë kryp. Jo, inshallah, jo, inshallah. me Jo, po, amën. a ka vjerë të mirë? Ka. Je martu me? Po. A ki vjerë? Ja, më ka dek mati. A ma shumë je gëzu, kur të ka dek Kur ka dek, vjera? kur ka dek. Shëre, shëre, Allah ile kur deq vjera, a u veshe me dimija. Ja, me dimija jo, po. Ma si deq, ma Ma si u si kur je deq, pamja. u është. A thave o zët që qërë po Që marrë. mo hek, mo hek. Që... A i ke mësu dhe qikat e vlavit, mos mi dash vjerrien? Ja, s'kam pas vjerë hiq. Allah ile, a e ke ngu vjerën, se me Vallah, dash, po. me di që se ke dash, ata po të garantoj. Jo, para luftë kon tjetër ko. Seriozisht? 15 vete kom këshur. Për i me. Po vallaj, blej shumë me dorë, me korite, me Jo, valla, kazan. kina la me peraj, kur i shishmi teshat e bonari, dorë të Pa, gërsh sa në zotin i kom rashin. këshur e kom gatua, kom bo tana, po po bëhe gare E tash pi bljen keq se si dhe vjera një liru. Jo, gjallë kam. Halo, Halo. a u qu dhe në pirë? Kuku për Ja, ti. gjallë është. Pas jetojna bashkë. Ah, ju pi thësh i ka di kur ndahi. Po, qashtë. Zoti ju lash në. Ai ke shti vjerës tërshi, ai kemi qu për vitri. Po, Vjera fëmija vjerë, turshije, çka mas? ai kemi qu vjerës një tegëll tërshi, mi thanë mere për vitri, mere s'ta kom Po, qi ty. po. E veç për këtë natë surprizë, mos i haksh. Jo, në të hanë, që më bo. Jo, ani një haki, haki, Se edhe mos i unë, qesh. edhe unë puna në vjerë dikura. Ah, se Tani Tani- Po thash se ti s'po menon që ki mu bë vjerr, se kjo puna vjerrive është Katastrofë. së ti nesër unë, mas nesër ai, kush kesh e vesh, a unë që shto? Vallaj bëson që ashtu, se bëlli kum kesh dhe tesha që aty më një butik, po kurrë s'un i vesh. Rri mas del se flek të lakta. Hajt të rujtë zoti e selam, e me vjerri, e me tërshi, e me kakrit. Faleminderit. Ciao. Ja bo zemra, ju të dashur me që rrini me neve sepse gjonat e mira i sillim veç na.